Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Plas në fermë mes Limit dhe Albës nën jorgan. Një mbrëmje mes Albës dhe Limit në fermë ka ndezur debate të forta brenda shtëpisë. Dyshja u panë shumë të afërt nën jorgan, gjë që krijoi dyshime për një marrëdhënie intime. Por ajo që pasoi mëngjesin e sotëm ishte një përplasje e fortë mes Big Mamës dhe Albës, ku këngëtarja nuk kurseu aspak fjalët e rënda ndaj saj. Teksa ndante krevatin e çiftit, Big Mama i tha Albës, "Më vjen keq, por të ka përdorur vetëm për një natë, të ka bërë për budalle." Kjo deklaratë ndezi një debat të ashpër mes të dyjave ku Big Mama vazhdoi me akuza të forta për imoralitet dhe kërkim vëmendje, duke akuzuar Albën edhe për sjellje të papërshtatshme për publikun. Alba nga ana e saj sigurisht u mundua të mbrohej.